Zoti Breçi, përshëndetje, knesi. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Në një kohë kur kemi disa të akuzuar si shkeles të ligjit duke publikuar pagat, kryeministri me sa duket ka hedhur iden e të pyeturit të shqiptarve që pagat në fakt të nxirre në një mënyrë periodike, le themi një herë në vit. Si e shikoni këtë propozim të kryeministrit? A ka vend në fakt një propozim i tillë? Janë disa këndvështrime se ta kënë këti propozimi. Ato fillojnë me normalitetin demokratik dhe pagat përsa kohë që në sektorin publik bazohen në vendime, qeverie, akte, parlamenti e tjerë, pra ka hierarki pagash, ato janë publike. Mjafton thuash që çfarë pozicioni kanë administrat, edhe çfarë kategorie pagë bazë ke. Pastaj korrigjimet bëhen për gjetërsinë, për gradën shkencore e tjerë. Në këtë këndvështrim nuk sjell gjë të re. Ndërkohë, pozicioni më ekstrem apo komenti më ekstrem është një lloj dashakësie, do ta konsideroja, që nxit kundërvënien e një grupi shqiptarësh ndaj grupeve të tjera, sidomos grupet që kanë paga të ulta, të shohin me sepse sistemi në cilin ne jetojmë, sistemi kapitalist, nuk është sistemi i parazitizmit që kemi qenë në sistemin e mëparshëm. Do të thotë që ka diferenca dhe do të ketë gjithmonë diferenca për sa kohë ka diferencë në formim, kulturë, dije, kohë që përcaktohet, shpenzohet për formimin profesional e tjerë. Dhe në këtë këndvështrim, unë nuk shoh gjë të re përveç faktit që kryeministri nuk tha dhe mendoj se do ta thotë në të ardhmen, që çfarë ndodh me paratë buxhetore që u paguhen koncesionarëve apo kontratave të partneritetit publik-privat dhe përfundojnë tek propagandist partiak, përfundojnë tek patronazhist, edhe janë kosto mbi qytetare. Kështu që publikimi s'ka asgjë të keqe përveç faktit që duhet një ndjesë publike ndaj gazetarëve që u sulmuan, u anatemuan dhe policisë që u nxit që t'i sulmonte. Po, pra po mendoni se në fakt ka shumë fusha të tjera në Shqipëri të cilat kanë nevojë për një transparencë, le të themi, të gjerë. Por ndërkohë, le të shikojmë anën tjetër të medaljes, cilat janë, le të themi, anët pozitive të publikimit të pagave, siç e tha kryeministri, ndoshta një herë në vit. E lufton vërtet informalitetin, diçka e tillë siç pretendohet? Problemet e informalitetit lidhen me shkallën e zhvillimit të ekonomisë në tërësi. Sa më pak e zhvilluar një ekonomi, aq më i madh është informaliteti, edhe ne jemi pikërisht në këtë kurth që 30-50% e ekonomisë tonë është jashtë sistemit, do thotë jashtë kontributeve në tatime taksa dhe në sigurimet shoqërore. Dhe shqetësimi është realist dhe duhet jetë shqetësimi mbarë shoqërisë, i komunitetit, biznesit dhe i vetë familjeve dhe individve të cilët për shkak të rrethonave ekonomike nuk paguajnë dot sigurimet shoqërore, do thotë që do të kenë një status edhe më të mirë nga pensionistët e sotëm kur të vi mosha e pensionit. Dhe kjo, ky duhet jetë shqetësimi. Pra, si të ndërtojmë ura midis kontributeve në tatime taksa dhe në sigurimet shoqërore dhe përfitimeve prej tyre? Si të mobilizohet dhe të bëhet partner në zbatimin e ligjit ajo pjesë e shoqërisë që vuan pasojat? Mirë, po kur vim tek pjesa më e varfër e shoqërisë, sepse ajo është edhe viktima e kësaj situate, duhet kuptojmë që janë një numër shumë i madh punësimesh, vetëpunësimesh, biznese familjare të paregjistruara apo pjesërisht formale, të cilat kanë një normë fitimi shumë të ulët. Do të thotë që nëse ti shkon dhe thua regjistrohu, ai s'ka arsye të punojë. Janë një numër shumë i madh punësuarish që kanë paga tejet të vogla që nuk justifikojnë ndoshta as kaloritë që janë të nevojshme për të përballuar fizikisht ushtrimin e asaj pune. Pra kjo do thotë që shoqëria jonë duhet të jetë më shqetësuar se kur për të rritur rendimentin e punës, për të rritur produktivitetin e saj, në mënyrë që përgjegjësinë e kohës prodhohen më shumë mallra, më shumë shërbime dhe kjo krijon premisat për të reduktuar natyrshëm informalitetin. Ndërkohë, kur flitet për pagat, kuptohet që del problemi i marrëveshjes kolektive të punës, i faktit që kemi rregullime të këshia të tregjeve dhe kemi abuzime si nga punëdhënësit, ashtu dhe nga vetë qeveria. Klasifikimet që përdorë qeveria që takson lërat e fatit 5% dhe punin intelektuale në profesionet rregulluara 23% edhe diskuton sot për t'i futë në sistem, është një lloj dashakësie që meriton të bëhet publike
Mbasi, kjo pjesë që është më produktive, më certifikuar si elementi kapitalizmit i ekonomisë tregu, që janë menaxher bankash apo në poste tjera, që e fiton me mundin dhe djersën e vetë, me dijen e vetë, jo thjesht bukën, por ka mundësi dhe të kursej, kjo pjesë bëhet subjekt të goditje nga qeveria në një kohë që oligarkët, lopet e mëdha të biznesit, ata që merren me lojra fati për të mos thonë aktivitete të tjera, janë subjekt që gëzojnë mbështetjen e qeverisë, as nuk tatohen dhe as nuk auditohen nga tatimet edhe nga institucionet e tjera. Pra, megjithëse kryeministri në ditët e para të pagrjedhjes, le ta themi kështu, akuzoi e madje tha se të gjithë ata që e kanë bërë diçka të tillë do dalin para drejtësisë, duket se një anë pozitive e ka edhe diçka e tillë. Do të kemi një regulator për sa i përket nivelit pagave në Shqipëri nëse pagat publikohen një herë në vit, siç thot kryeministri? Në kapitalizëm, në ekonominë e tregut, për cilin ka 30 vjetë që formalisht jemi prononcuar dhe jemi shprehur dhe me votë që është e ardhur nga sistemi dominant në botë dhe sistemi për cilin Shqipëria ka vuajtur jo pak, tregu është regulatori i vetëm edhe i pagave. Do të thotë që qeveria me mënyrën e saj krijon elementë rishpërndarje nga një sektor apo grup shoqëror tek një tjetër, por kurse si nuk rregullon pagat qeveria, edhe në sektorin publik, edhe duhet reflektojë në mënyrë të arsyeshme një mori faktorësh dhe rrethanash. Kështu që unë nuk besoj shumë që do të rregulloj gjë publikimi, përveç faktit që është një element demokratik edhe s'ka asgjë të keq. Edhe sot, nëse hapni vendimet e qeverisë kur krijohet një institucion apo kur miratohet buxheti për vitin pasardhës, do të gjeni klasifikimet e pagave dhe janë krejt të hapura. Sektori privat, mendoj për jashtim siç është teknologjia e informacionit, IT që themi, përgjithsisht imiton sektorin publik. Për të mos thënë pastaj që politika e shtrënguar e rritjes së ngadalshme me pikatore të pagave që ka aplikuar qeveria gjatë gati 10 viteve, ka bërë që edhe sektori privat të ndjek të njëjtën rrugë. Çka do thotë që një pjesë e mirë e barrës së krizës, e sfidave që ka përballuar ekonomia dhe shoqëria jonë gjatë dekadës fundit, është mbartur në shpatullat e atyre që punojnë dhe nuk ka një racionalitet në marrëdhënie me qeverinë dhe me grupet që fitojnë më shumë. Po. Zoti Bregji, sigurisht që ju nuk keni pjesë e sistemit të drejtësisë, por në vijim të bisedës doja t'ju bëja një pyetje. Çfarë do të ndodhë me personat që tashmë janë të akuzuar për nxjerrjen e pagave? Në gjykimin tuaj, nëse shqiptarët vendosin që pagat të temi të jenë transparente një herë në vit? Unë e përmenda më parë dhe unë uroj dhe shpresoj që qeveria dhe gjitha palët e interesuar në mënyrë shumë zellshme për ndëshkimin e gazetarëve, ndonë se dhe kanuni dhe ligji thonë që lajmë që nuk vritet, do thotë që nuk mbanë përgjësi gazetari, mbanë përgjësia që ka detyrë të ruaj informacionin, në qofë se do të ishte informacion për të ruajtur. Qartë. Dhe në këtë kuptim, unë presë që të kërkohet falje gazetarëve, unë presë që të ketë një këtim më shumë bashkëpunuese, jo thjesht me shtypin, por edhe me komunitetin e biznesit, për shembull në takimin e zotit Rama mungonin, apo nuk foli njëri nga komuniteti i biznesit, se në fund fundit pa bashkëpunimin e punëdhënësve dhe punëmarrësve, qeveria vetë flet dhe vetë dëgjon. Kështu që është rëndësishme të ketë dialog me komunitetin e biznesit dhe njëkohësisht të hiqet dorë nga metodat arbitrare të dhunshme që kanë shoqëruar prej 30 vitesh të bërit biznes në Shqipëri. Për shembull, deklarata e ministrës së financave do të dyfishojmë gjobat në rastet e nën deklarimit të pagave, duhet marrë me shumë rezervë dhe unë e shoh si një nëzitim, dhe më thënë, që nuk ishte bën qëllimit mirë për të rritur pjesën formalit të ekonomisë pa e dëmtuar sektorin informal. Mos harrojmë se çfarë do lloj goditje në sektorin informal të ekonomisë nuk bën gjë tjetër vetë se shton numrin e personave që nuk sigurojnë minimumin e jetesës, do thotë që do të aplikojnë nesër për mbështetje nga ndihma ekonomike apo nga burime tjera, njëkohësisht edhe krimi i rastit apo fenomenet negative në shoqëri shtohen pikërisht për këtë shkak. Oh.